23 vjeqari Gledis Kraja u qëllua aksidentalisht për vdekje nga shoku i ti Stuart Smakaj gjatë një sheri të këti të fundit me shoferin e kamionit dhe pronarin e kompanis ku a kishte porositur mobiljet. Kështu ndodhin gjare e rënd që tronditi lagjen për ashtë në shkodër mbrëmin e sëhanës. Stuart Smaka ishte në pritjetë të mobiljeve që kishte porositur në një kompani në shkoder, me mbritjën e kamionit Stuart i nisi i debatet me shoferin e ti për shkak se kishte blokuar rrugën. Të pranishëm në debat ishin edhe e vëlaj Stuartit Sebastiani dhe e shoku i tyre 23-veçari Gledis Kraja. Pas debatit që patën me shoferin, dy vëlezrit dhe 23-veçari, vijuan konfliktin edhe me pronarin e kompanisë mobileris Denis Halilin, i cili më bëritja ty pak minuta më pas, i tensionuar nga situata Stuart u largua për disa minuta dhe doli në dritaren e shtëpisë të ti në katin e dytë, nga ku qëlloj me breshëri automatiku nda e pronarit të mobilerisë. 18 plumba u derdhën nda e Denis Halili të cilave e u shpëtoj, por njëri për tyre kapi aksidentalisht në shpatull shokun e dy vëlezërve, 23 vjeqarin Gledis Kraja i ri u dërgua me njerë në spitalin e shkodrës nga vlaj tjetër i autorit, por a i nuk mundi të mbjetoj nga plaga e rënd që kishte marrë. Policia mbajti për orë të tëra të rethuar zonën ku fshia autori, stuar smakaj dhe pas negociatave me familjarët, 23 vjeqari u vetorzua dhe e pranoj autorësin e krimit. Në kërkim vion tjetë vlaj tjetër, Sebastian Smakaj, kampion në sportin arteve marciale taikondo, ndërsa viktima ka qënish futbolist me ekipe të ligës amatore, si dhe ka provuar të jetë piese dhe adës së velipojës. Në vendin e njëjarjes, policia sekuestroje edhe armën e zjarit, 18 gëzhoja si dhe automjetet e palve në konflikt.